Burri që do të dhunoj gruan ose në një pjesëtar tjetër të familjes do të dëbohet nga banesa. Është pikërisht ky ligj i ri i cili pritet të hyjë në fuqi që prej datës 18 nëntor. Policia, para se gjykata të veprojë, do të urdhërojë largimin e menjëhershëm të burrit dhunues nga banesa në momentin që ky i fundit jeton në të njëjtën stremë me viktimën. Por çfarë mendojnë qytetarët në lidhje me këtë ndryshim ligjor? Për mikrofonin e Report Televizion, qytetarët mbështesin nismën dhe kërkojnë ligje të forta për dhunuesit, ndërsa disa të tjerë për një mundësi të dytë. Shumë në rregull e vendim. Ai duhet më pasjen edhe më para, ko më para. Se ka shumë gratë dhunume, fëmijë, gjitha, nona. Duhet më pasjen me marrë më përpara ky vendim, jo tash. Burri që dhunon gruan, largohet nga banesa, si e konstatone? Po të shkojnë të pushin qafë, që këndemi? Në mendoj që duhet të ketë ligje më të forta. Të debimi ashtë vetëm një pjesë e cila mund të rikthehet përsëri në dhunë ndaj gruas. Prandaj mos të marr shteti të marr masa të zgjerë ligje ashtu siç e ka Bashkimi Evropian. Burrin që dhunon gruan me hek nga banesa dhe me dënu me burg të përjetshëm. Mendimi është se gruaja nuk dhunohet. Gruaja është e shenjtë dhe gruaja nuk dhunohet. Mendimi im është. Nga shtëpia ku ka me shku ky qyqor. Do e vendosi policia se ku do shkojë. Okay. Jeni dakord me këtë ligj? Hajde, po. Edhe po, edhe jo. Pse jo? Pse jo? Sepse në qofse për një moment mund të godit gërun, nuk ka shpuna se ti e ke natyrë këtë mohabet. Kjo ndodh nga stresi, nga... Kështë që dën një njohje shumë e thellë kjo punë për mu vendosë këtë ligjë. Po në qëse e ka bo me bosh leta hekin, qëse e rrafë vazhdimisht, qëse nuk e rrafë vazhdimisht, letrinat jesë në rrugë të madha, rrihet. Ditën e sot me policia e shtetit ka vënë në pranga një 30 vjeçare e cila ka ushtruar dhunë fizike dhe psikologjike ndaj prindërve të bashkëshortit, si dhe një shtetas 54 vjeçar i cili ka adhunuar bashkëshorten.